Popullore. Çmimi popullor për artistët meshkuj. Kush tjetër përveç se i madhi Mahmut Ferrati. Urime. Çmimi për ty, statuja dhe çfarë të duash mund të thuash. Po, faleminderit shumë. Ju përshëndes të gjithëve. Së pari përshëndes ata që ma dhanë çmimin, Ziko, Zhurma Show, përshëndesim me duartrokitjen, përshëndes të gjithë ata bashkëpunëtorët e mi që kemi punuar për këtë këngë, është Raman Kryeziu nga Shkupi, Vizioni Libonia, Si dhe MC Beka është freskia e këngës që duhet ta përshëndes. Faleminderit shumë.